Unë besoj, pikërisht pra që lëvizjeve vendose dhe sidomos lideri soi nuk bën dhe nuk duhet me qenë pjesë e dialogut sepse e ka luftuar çdo proces të shtetëndërtimit të Republikës së Kosovës. Po është mendimi jemi që mendoj do ta mbroj fuqishëm. Dhe për këtë arsye, qëndroni në pozicionet e juja, çush keni qenë kundër dialogut, qëndroni në pozicionin e juaj, domethënë në luftimin e rendit kushtetuese të Republikës së Kosovës. Unë e kam alo me full, pastaj merr fjalën. Dhe jo, unë kam drejt me full, unë ka absolutisht kam drejt. Dhe pikërisht po për këtë arsye qëndroni në pozicionet e juja. Do mund të lidhë edhe me fjalën më herët se pa deputeti Recep Selimi. Unë pikërisht mendoj pra që është adresa më e rëndësishme politike këtë vend e Washingtonit dhe Bruxellit është presidenti Thaçi. Presidenti Thaçi në asnjë takim, qoftë në Bruxell, qoftë në Washington, ku është takuar me presidentin Vučić, nuk ka shku kryen vete. Ka shku me një ftesë, qoftë nga Mogherini, qoftë nga zëvendës presidenti i Shteteve Bashkuara të Amerikës. Po ju duhet ta keni qartë këtë, dhe është obligimi i tij ligjor dhe kushtetues ta përfaqësojë Republikën e Kosovës në takime të tilla, qofshin ato forume, kudo qofshin ato. Ndërsa sa i përket lidhës demokratike të Kosovës, unë besoj që edhe këta i kanë disa nën kryetar të cilët kanë dalë me ide të ndryshme, me projekte të ndryshme, njëri kërkon këmbim territoreve, tjetri mbron tërësinë territoriale, mirë është ju në ardhmë në një qendrim, pa këtij procesi, pra hajde në një qendrim, pastaj flasim ne se si do të vazhdojmë me tutje. Para për grupin parlamentar të vetëvendosjes është e papranueshme që një ministër i drejtësisë e merr rolin foltorën e kuvendit të një militanti të Hashim Thaçit. Ky zotri që sa po foli këtu, ja ka marrë çantën deri vonë Hashim Thaçit. Dhe unë të kuptoj pse je i frustruar. Unë të kuptoj pse ju jeni i frustruar, por nuk është në rregull që në mungesë të argumenteve të shpifni për lëvizën vetëvendosje. Është e pavërtet që dekretimi gjyqtarëve dhe prokurorëve është bërë njësoj si dekretimi gjyqtarëve dhe prokurorëve të Republikës Kosovës që janë dekretuar ndër vite radhazi. Unë i kam përpara letrat që i kam marrë me kërkesë për çastin dokumente publike dhe i kam krahasu dekretet e një gjyqtari shqiptar apo bosnjak, turk, ashkali, rom, egjiptas dhe një gjyqtari tash që po thuhet është integruar dhe nuk është i njëjtë. Ata nuk e kanë vendosur firmën në dokument që shkruan Republika e Kosovës dhe juve si ministri i drejtësisë do duhej që t'ju shqetësonte ky raport për shkak se po mohohet shtetësia. Po mohohet shtetësia. Nëse gjyqtarët që ti po i quan janë integruar, vendosin vulën Kosova dhe Metohija, kjo duhet shqetësoj. Jo veprimet e vetëvendosjes që dhe ashtu po i keq interpretoni dhe po shpifni për to. Po sigur e aty edhe qytetarë të Republikës së Kosovës, sepse kanë qenë pjesë në atë ceremoni ku janë betu gjyqtarët dhe prokurorët serb, që ata punojnë sipas ligjeve të Kosovës dhe kushtetutës së Republikës së Kosovës. Madje këtë e ka thënë edhe publikisht kryetari i gjykatës së themelore në Mitrovicë, zoti Kapashiç, që unë përfaqësoj gjykatën themelore të Mitrovicës në kuadër të sistemit gjyqësor të Republikës së Kosovës.